أشهد أن محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار فالندرم تمادين زوت ما فالندريمت مد سنكرت سيش مريتون مادشتيا دي لرسيا تيت فالندروت O Zotin, ty të lutemi na falë dhe na mëshiro ti e më i madhi falës. O Zotin, ty të lutemi na orienta për në rrugën e drejt, ti e orientuesi dhe udhëzuesi. O Zot, ty të lutemi na falë ne, fali prindit tanë, fali dhe gjithë besimtarët. O Zot, shtoj mirësit për ne në këtë jetë dhe në jetën tjetër, ti e ai cili i shton begatit dhe mirësit. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له دشمojm se i vetmi që me drejt meriton adhurimin është vetëm Zoti i mëshirës, është vetëm Zoti i madhështisë, është vetëm Zoti i furnizimit me mirësitë pa numërta dhe të pakufishme, është vetëm Zoti i udhëzimit dhe orientimit. Allahu xhalla xhelalu nuk ka të ngjashëm e as të njëjtë me të. Është i vetëm në krijimin e tij, i vetëm në emrat dhe cilësitë dhe atributet e tij, është i vetëm në adhurim Allahu subhanahu wa taala. Dëshmojmë se i dashuri ynë Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguari i Allahut xhelleshanu, o Zot, dërgoi atij salavatet e selamet tona. Thot i madhi Zot në Kur'anin famlart: Kullu nafsin dha'iqatul maut wa inma tuwaffawna ujurakum yawma al-qiyamah. فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ. E çfarë mund të jetë tjetër jeta e kësaj bote vetëm se një mashtrim që neve për ditë na mashtron. I madhi Zot thot në Kur'anin famlar: çdo shpirt i gjallë do ta shijojë vdekjen. Çdo i madh apo i vogël, i pushtetshëm apo i zhveshur nga pushteti, i pasur apo i varfër, i smur apo i shëndetshëm, qoftë ai në çdo pozicion dhe në çdo nivel të shoqërisë, sa do e gjatë qoftë jeta e tij, Zoti e preu qartazin Kur'anin famlar dhe e shpalli për të gjithë ata të cilët kuptojnë dhe mendojnë çdo shpirt i gjallë do ta shijojë vdekjen. Në momentin që u shpall ky ajet dhe zbriti ky ajet, engjujt e Allahu xhalla xhelaluhu me të vërtet than: Mutna ose mitna wa rabbil izza. Vdiqëm, qenë kemi të vdekshëm pasha Zotin e krenarisë. E nga ky moment ai i cili ka mendje dhe ka logjik e kupton se sa do e gjatë që t'jetë jeta, fundi i saj është që do të dalim përpara Allahut xheleshanu dhe do të largohemi nga kjo botë. Prandaj profeti alayhi salatu wassalam thotë: Shtojeni për kujtimin e vdekjes se ai e zbut zemrën dhe e kthjellon mendjen, e largon njeriu nga mëkati dhe gjithashtu i shton njeriu durimin. Pra e largon njeriu nga e keqja në momentin që njeriu ka luhatje besimi, ka dobësim dhe je përpara zgjedhjes nëse do ta bësh të keqen mëkatin apo nuk do ta bësh.
nëse ti e përkujton vdekjen dhe e mendon mirë për një moment se në, si do që të vi puna e bërë apo nuk e bërë atë përfundimi është që ti do të shkosh tek Allahu Xhelesanu dhe do të ndahesh, nuk je i përhershëm këtë jetë, atëherë dije se do të sprapsesh edhe do të jesh shumë i kufizuar në veprimin e diçkaje. Në momentin që ne përballemi me vështirësitë e kësaj jete dhe kemi sprova dhe padyshim që jeta ka sprovat e veta, në momentin që njeriu përkujton vdekjen, çdo bela ose çdo fatkeqësi është e vogël përpara vdekjes. Në momentin që njeriu kujton se do të ndahet nga kjo jetë, atëherë çdo gjë tjetër nuk ka më peshë. Pesha e madhe është për ditën që do dalim neve përpara Allahut Xhelleshanuhu. E inna ma takunu yudrikumul maut. Kudo që të jeni juve, ju vjen vdekja që ka caktuar Allahu Xhelleshanuhu për gjithë secilin prej jush. Transmetohet se profeti Isa alayhi salam, paqja e Zotit qoftë me ta, një ditë ka parë një skelet. E ne e dim rekullit që i patë dhënë, që i patë dhënë Allahu Xhelleshanu Isait alayhi salam në momentin ose në kohën, në atë kohë kur mjekësia sfidonte të gjithë fushat e të gjithë sferat e tjera të jetës. Allahu Xhelleshanu i jep argumente këtij profetit të madh që të sfidojë edhe ata që ishin të zotët e shkencës ose dijes në atë kohë, dhe bën mrekulli të cilat nuk ka mjeksi që t'i shpjegoj, përveç se me emrin e Allahu Xhelleshanu nuk mund të ndodhin. Atëherë e shikon një skelet dhe i thotë: "Fol me lejen e Allahu Xhelleshanu për të bërë edhe një argument më tepër për ata cilët ishin pranishëm, madje edhe për neve që e lexojmë këtë histori ose e tregojmë edhe sot e kësaj dite." E flet me lejen e Allahu Xhelleshanu dhe të gjithë dëgjojnë. Thot: "Un kam qenë, thot, një mbret i madh. Një mbret i madh dhe kisha pushtet të pakufishëm. Në momentin që isha ulur në fronin tim me kurorën mbi kokë dhe njerëzit këshilltarët dhe rojet i kisha pranë, e të gjithë rrinin duke më bërë pra shërbim edhe duke më ndejtur gati tu. Në këtë moment, thot, më shfaqet e engjëlli i vdekjes në kulmin e pushtetit tim." Më shfaqet e engjëlli i vdekjes. E aty, thot, e ndjeva që çdo gjymtyre trupit, sikur më shkëput nga trupi e shpirti, thot, u nda nga trupi im, për ta lënë pra trupin të pajetë dhe për ta lënë trupin të pafuqishëm aty ku isha ulur. O Zot, thot, mirë për mua se si gjitha i tubim edhe gjitha i pushtet mu këthy mua në ndarje edhe në veqim, se si mua gjitha e shoqëri mu këthy e në vetëmi. Ej në ma të kunu ju diriku mul me ut. Kudo që t'jeni juve, pa dyshim që vdekja që ka caktuar Allahu Xhelleshanu për gjithë se cilin prej nesh do të na vi. Transmetohet nga Abdullah ibn Amri se në kohën e profetit alayhi salatu wassalam ishin dy të vjetër, një burrë dhe një grua e vjetër. E kishin një djalë të vetëm i cili i shërbente. Çdo mëngjes pra ai ngrihej e mbarte nënën edhe babain e tij, edhe i çonte në xhami, e pastaj i bënte shërbim pra kudo që donin të shkonin ato, ai i merrte hopa në krah dhe i çonte kudo që të shkonin, sepse ishin të pafuqishëm. Ai i shërbente edhe tek shtëpia, ai fitonte edhe diçka për t'i ushqyer ato me lejen e Allahut Xhelleshanu. E një ditë profeti alayhi salatu wassalam sheh edhe vren mungesën e dy të vjetërve në xhami. Edhe i pyt ato besimtarët që ishin xhami dhe i thot: "Ku janë këto dy të vjetrit që vinë për ditë edhe i sjell djali i tyre?" I thon: "Ja Resul Allahu, i dërguar i Allahut, i ka vdekur djali, nuk ka më se kush t'i bëjë zmet edhe t'i sjellin xhami." Atëherë profeti alayhi salatu selam ngjitet mbi minber edhe mban një hutbë dhe thot: "Lau turika ahadun li ahad la turika ibnul muqadain lahumā." Sikur ti ishte lënë dikush për dikë, ose sikur ti ato ti takote dikujt që të ngelte për dikë i gjallë, sikur tu bëte diferencim me këtë punë edhe sikur tu shifshin favore me këtë punë, atëherë do t'i takote këtij djali që i kishte barr ose që i shërbete këtyre dy të vjetërve që me jetua edhe më gjatë akoma. Por se çështja është wa li kulli ummetin ajal fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Për gjithë secilin, qoft popull apo qoft individ, Allahu Xhelleshanu ka caktuar një vendim të cilin nuk mundet me thyë askush. Në momentin që caktohet ajali, pra momenti që do largohesh nga kjo jetë, askush nuk mund ta largoj atë ose ta afroj. Pikrisht do të ndodhi në momentin që e ka caktuar ai që e fali jetën Allahu Xhelleshanu. Kush është ai besimtari mirë? Kush është ai njeri i devotshëm?
kush është ai njeri i cili mundohet ta përkujtoj Allahun Xheleshanu edhe mundohet në çdo moment që të përkujtoj pra afrimitetin ose të vërtetën ose realitetin që neve jemi të vdekshëm dhe në çdo moment ndjehemi pra të ekspozuar ndaj këtij realiteti. Në çdo moment njeriu mund të shkëputet nga kjo jetë edhe mundet që të shkojë tek Allahu Xheleshanu e të bëhet gati, të bëhet gati për momentin që hiqet perdja dhe hapet shikimi, për momentin që të vjen engjëlli i vdekjes edhe shpirti bëhet gati që dalje nuk mund dali akoma pa marrë urdhrin edhe pa marrë fjalën që do t'i thuhet prej Allahut Xheleshanu që e përcjellin engjujt e Allahut. E bëshir ja wali Allahi bil gjenne, përgëzohu i dashur i Allahut me xhenet, ose e bëshir ja adu Allahi bin nar, përgëzohu ose mërzitu ose trishtohu o armiku i Allahut me dënimin e Allahut Xheleshanu. Davudi alayhi salam, profeti i Allahut, tek qëndronte një ditë në mihrabin e tij dhe falej aty siç ishte i vetëm, duke medituar dhe duke përmend Allahun Xheleshanu, duke u falë, duke madhruar, duke lavdruar atë që duhet lavdruar orë minutë. Allahun Xheleshanu shikon një krimb të vogël që ishte në mihrab. Çuditet, edhe me të vërtet fillon që ti punoj pra, ti punoj kurioziteti, edhe bëhet kurioz shumë se çfarë mund tjetë duke bë kjo gjallëzë në këtë moment. E Allahu Xhelle Xhelaluhu ja bën të ditur se çfarë po mendon kjo gjallëzë e vogël në këtë moment. E pa dyshim i thot, ja Daud, ja Daud, inni abudullaha wa akhafuhu wa ashaluhu an yuhawina alayya al-maut. O Daud, mendonte edhe ishte ajo që po e prekuponte edhe këtë gjallëzë të vogël, një insekt vogël. Unë pa adhuroj Allahun Xheleshanu dhe pa i lutem Zotit gjatë që mua të më lehtësoj momentin që do largohem nga kjo jetë, pra e do largohem nga kjo botë, se me të vërtet ai është moment i vështirë. Ai i cili ka ftohje të zemrës ose të zbehje të besimit. Kush mund të jetë ilaçi që njeriu e kthen prapë dhe rregullon me Allahun Xheleshanu? Kush mund të jetë ilaçi që njeriu e bën që ta ndjejë namazin siç e ka pas ndier më parë? Që njeriu e bën që të ndjejë, që të ndjejë dashurinë për të tjerët, që njeriu e bën që të ndjejë se me të vërtet ka detyrime ka shiprindit, që njeriu e bën që të ndjejë se me të vërtet duhet që t'i friksohet Allahut Xheleshanu dhe të jetojë me këtë ndjenjë gjatë gjithë kohës se kjo ndjenjë rregullon punët e kësaj jete dhe të jetës tjetër. Vjen dikush tek Aisha, Zoti qoftë i kënaqur me të, bashkëshortja e dashur e profetit alayhi salatu wassalam, dhe i thot, kam një smundje, thot. I thot, çfarë smundje ke? Thot, kam një smundje, ka ilaç për këtë smundje? Thot, kush është smundja nga e cila ankohesh? I thot, për Zotin, thot, nuk po e ndjej më as namazin dhe nuk po e ndjej më imanin edhe besimin tim. Nuk po kënaqem me Allahun tim edhe nuk po kënaqem me fen time. Më duket diçka monotone, më duket diçka e ftohtë dhe e zbet. Atëherë i thot Aisha radhiyallahu anha, Zoti qoftë i kënaqur me të që ilaçin e kishe marr drejt për drejti nga profeti Allahut sallallahu alaihi wasallam, i thot, o bobo, thot, çfarë smundje rënd që qen ka kjo? Nuk është as mundje ndërhyrje zemrë dhe as në stomak edhe as tek as mushkri edhe as diku tjetër prej organeve trupit, po është smundje shpirtërore dhe qen ka smundja më e rënd. Atëherë thot vllai im, thot, e ke ilaçin, thot, dhe shpejto mos e lej mas dore. Atëherë thot vizitot smurët. Shkoj të smurëve për vizitë, do të kuptosh begatin që të ka falë Allahu Xheleshanu e do të zbutet zemra. Atëherë thot shpejt, thot, prezantonu për zgjenaze. Çovësh, thot, se si largohen njerëzit, ai që ka qenë me ty në krahta duke u falë dje, ose ka qenë komshiu jot, do të çovësh se si është larguar, do të kuptosh se edhe ti shumë shpejt e ke radhën që me u largu. Gjithashtu thot përkujtohe vdekjen te waqa il maut. Gjithashtu thot mendoje se vdekjen e ke shumë afër, se kjo do të ta heqë ty këtë smundje që është ftohja e zemrës. Në hadithin e Abu Dherrit radiallahu anhu, Zoti i qoftë i kënaqur me të, i thot, ja Resul Allah, o i dërguar i Allahut, ma kanët suhufu Musa, qëfar kanë qenë fletushkat ose libri që ju shpal Musait alayhi salam, qëfar shkruaj në to, qëfar shpalli Allahu Xheleshanu në to? E i thot profeti alayhi salatu e salam, prej gjërave që i shpalli Allahu Xheleshanu Musait alayhi salam,
thot, habitem në atë që beson vdekjen se si gëzohet, habitem në atë që beson zjarin se si mund të hutohet edhe se si mund të shkoj edhe të ndjekje edhe të gjemoj haramin nga pas. Transmetohet se profeti alayhi salatu selam një ditë ishte pranë një njeriu që po jepte shpirt. Ishte besimtar. E në momentin që ishte në ethet e vdekjes dhe afrohet engjëlli i vdekjes që me i marrë shpirtin, profeti alayhi salatu selam i drejtohet engjëllit, letësoja thot këtij besimtari marrjen e shpirtit o engjëlli i vdekjes. E engjëlli i vdekjes i kthen një përgjigje e cila është myshde dhe është përgzim për çdo besimtar dhe i thot: Ja Resul Allah, ja Muhammed, ene bi kulli mu'minin rafiq. O Muhammed, unë thot me çdo besimtar jam i but, me çdo besimtar jam i but, tregohem i but, si që thot Allahu Gjelle Gjelalu në Kuranin famlart: Inne lëdhina kalu Rabbun Allahu thumme staqamu. Inna alladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil janna وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. Med vërtet ata cilët than Zoti ynë është Allahu, e pastaj qëndruan fort edhe me besë kësaj fjale siç ia dhan besën Allahu Xheleshanu ditën e parë. Ata cilët than Zoti ynë është Allahu edhe i qëndruan kësaj fjale, jo me thon me gojë këtë fjale dhe pastaj mos me i qëndru me vepra, se ka shumë që e thon me gojë Zoti ynë është Allahu e pastaj shkojnë edhe adhurojnë vendet e mira apo njerëzit e mira apo gurët apo drurët apo gjithçka tjetër që ka adhurim të kot përveç Allahu Xhelle Xhelaluhu. Ka shumë që thon Zoti ynë është Allahu Xhelle Xhelalu e pastaj presin mirësinë prej dikujt tjetër përveç Allahu Xheleshanu, presin ti zgjidhin hallet prej dikujt tjetër përveç Allahu Xhelle Xhelaluhu. Ka shumë që thon Zoti ynë është Allahu, po në momentin që i preket interesi pastaj mendojnë me njëherë me shku ke hilja. Ka shumë që thon Zoti ynë është Allahu, po drejtën e tjetrit se kanë asi gjo. Ka shumë që thon Zoti ynë është Allahu Xhelle Xhelaluhu, po me prindin nuk janë fare kurkund. Ka shumë që thon Zoti ynë është Allahu Xhelle Xhelaluhu, po nuk kanë rregulla, nuk kanë parime të cilat i zbritit pastra Allahu Xhelle Xhelaluhu. Thumma istaqamu, dhe i qëndrun kësaj fjale me gjithë shpirt, me gjithë zemër, me punën e veprave dhe të gjymtyrve, me fjalet e tyre, me gjithçka që ato posedojnë, edhe i ka dhënë Allahu Xheleshanu këtë jetë. Me të vërtetë këto njerëz që thanë Zoti ynë është Allahu me gjithë shpirt edhe me gjithë zemër dhe i qëndrun, si që thot Abdullah ibn Abasi, ka shumë thot që e thonë fjallën me gojë, por se nuk i qëndrojnë kësaj fjallë deri në fund jetës tyre. Pra ndaj thot Imam ibn Kathirin në shpjegimin e këtij ajeti, thot ata cilët thanë Zoti ynë është Allahu dhe i qëndrun kësaj fjallë me shpirt, me zemër dhe me gjymtyr, me vepra, për këto njerëz do t'i vinë engjujt momentin e vdekjes e do t'i thonë: neve kemi qenë dëshmitar për juve sepse kemi pakur keni punu veprat mira, nuk ju a humbim juve namazin, as agjërimin, as ndjesën për të varfrin, as kujdesin për fenë Allahu Xheleshanu, as dashurin për besimtarët, as respektin e prindit, as i gjë, neve nuk do t'ja humbim, janë gjitha të shënume e neve do t'jemi me juve në këtë moment, momentin e vdekjes që është momenti më i vështirë, e pastaj do të jemi me juve në momentin e vdekjes, do të jemi me juve në momentin e ringjalljes, do të jemi me juve në momentin e llogarisë, do të jemi me juve në momentin që do të dilni para Allahut Xhelle Xhelaluhu, derisa t'ju themi juve wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Përgëzohuni me xhenetin të cilin juve ju apremtoi Allahu Xhelle Xhelaluhu.
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Ne jemi miqë të juaj ngushtë, ne kemi qenë miqë të juaj të ngushtë në gjunja dhe ne do të jemi miqë të juaj të ngushtë edhe në ahiret. E juve në ahiret do të keni gjithçka. Nuk ka kufizim nëse në këtë dynja ka kufizim, kjo nuk duhet bo, se është haram. Kjo nuk duhet bo, se është haram. Kjo nuk duhet bo, se është haram. Në ahiret i ke të gjithë atë lejume, ti ka bo Allahu Xhelle Xhelalu rrisë gjithë mirat, edhe të gjithë ato gjëra që ti mund t'i ketë dëshiru zemrë, për i ke lanë për hatër të Allahu Xhelle Xhelalu hu në këtë jetë. Prandaj Enesi radiallahu anhu thot, ka thënë profeti alayhi salatu wassalam, shumë njerëz e thanë këtë fjalë, po nuk e majtën. Nuk e majtën këtë fjalë edhe ditën që dolën para Allahut xheleshanu, pan se kishin deficienca të mëdha në lidhje me këtë fjalë. Thot profeti alayhi salatu wassalam, përkujtoheni vdekjen shumë, se me të vërtetë përkujtimi i vdekjes ju ashton juve veprat e mira dhe ju largon nga të hijat. Elus Allahun xheleshanu që të na falë dhe na mëshiroj. Amin. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ونصلي ونسلم على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم أكور زوت يوت أشبالي شارت أزيد ذاك وشتريمين Se nëse ju do të falenderoni, neve do t'ju ashtojmë edhe më tepër begatit. Nëse juve do t'jeni falenderues ndajt mirave të Allahu Xheleshanu që janë pa numër. Njeriu t'i ndodhin probleme në këtë jetë. Njeriu mund t'i ndodhin sprova. Nga i herë kalojnë periudha që dikush prej nesh nuk ka sprovë. E ne themi që këto sprova, si ka mundësi që njeriu nuk sprovohet, edhe kujtojmë se është mirësi prej Allahut Xheleshanu që neve jemi vetëm ditë mira. Po vinë momentet e sprova për gjithë secilin. Janë sprovu profetët, janë sprovu njerëzit e mirë dhe dashur të Allahut Xheleshanu, madje që nga një formul në këtë fetë madhe që Zoti e ka thënë qartë azi pranë këtë fetë madhe, se njeriu do të sprovohet si pas besimit që ka. Njeriu sprovohet si pas besimit që ka. Sprovat që vinë prej Allahu Xheleshanuhu, të cilat edhe më shumë dun me janë ngrit gradën robit Allahu Xheleshanuhu, a je duke i kalu me durim, a je duke i kalu me falenderim dhe Allahu Xheleshanuhu, a je duke i kalu ato me mirësi, a je i knaqë me atë që përcakton Allahu Xheleshanuhu për ty, a e di që Zoti është duke pa besimin tatë në gjithë sprovat që ti pokalon, qofshin ato në pasuri, qofshin ato në shëndet, qofshin ato tek njerëzit, qofshin ato tek gjithçka tjetër që ti pra ken këtë jetë. Pastaj ka edhe një aspekt tjetër, ajo që nisa hytben e dytë. Neve nëse sprovohemi tek diçka, kthej çik kokën vllai im dhe motra ime, nga ana tjetër edhe do të shohësh se i madhi Zot të ka falë ty mirësitë pa numërta. Nga i herë kemi aq shumë mirësi, po ne nuk ja dim, sepse vetes gjithmonë, sepse shpirtin gjithmonë e kemi ushqyer me tafmo. Sepse u shpirtin gjithmonë e kemi ushqyer që të kemi sa më shumë, sa më shumë, sa më shumë. Edhe gjithmonë neve e lodhim shpirtin edhe e lodhim zemrën, sepse kemi vënë objektiva shumë të gjata dhe shumë të larta, ndërkohë që ti ke shumë mirësi të cilën nuk po kënaqesh me të dhe nuk po e kuptoj që ta ka dhonë Allahu Xheleshanuhu. Ndërkohë që ke shumë mirësi që ti përjetosh edhe të kënaqesh me të dhe të falenderosh Allahu Xheleshanuhu, duket për një moment sikur s'ka dhonë asgjë Zoti Xheleshanuhu, pse se s'po arrit atë që është akoma më e mirë. Jo vllajim, ky është gabim. Kur do më kuptoti që ke një mirësi të madhe, kur do ta heqë Allahu Xheleshanuhu edhe këtë që ke? Kur të ta heqë Allahu Xheleshanu dhe këto të mira që ti ka falë, atëherë do e kuptosh që pas kam qenë hajër të madh. Ky është gabim shumë i madh që ndodh me neve, na mashtro dynjaja, na mashtro shejtani, me gjithë secilin prej nesh ndodh kjo punë. E Allahu Xheleshanu hu desha të them ata cilët i sprovon, don që me i pa besimin edhe t'ja bëj argument i shkruhet në librin e vet. A do jenë durueshëm të kënaqur me caktimin e Allahu Xheleshanu, a do sillen si besimtar me sprovat e tyre? Apo do i harrojnë,
Allahu Xheleshanu dhe rregullat e fesë dhe rregullat që ka përcaktuar Allahu Xheleshanu nuk njohin parime. Mbas Allahu Xheleshanu ka caktuar për ty një xhenet shumë të lartë që ti me punën tate je duke çalua dhe nuk e arrit dot. E i madhi Zot jep ty një sprov që ti durosh edhe me durimin ta të ti ngrej gradët edhe të shkosh atje pranë ti, pranë Allahu Xhelle Xhelalu, se Zotit do fort edhe nuk do me të hum ty, nuk do me të largu edhe ta bo me këta forma që aje di më smiri. E lusë Allahun Xhelle Shanu që neve të njapi durim. E lusë Allahun Xhelle Xhelalu që neve të në bëj falenderuës dhe ta kuptojmë mirësi në Allahu Xhelle Shanu të në frimzoj neve falenderim. E lusë Allahun Xhelle Xhelalu hu që neve Zotit në falit, në mshiroj, o Zot në fal në, fali prindit tanë, falit gjithë besimtarët edhe besimtarët, amin. Inna Allahe ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanhani al fahsha'i wal munkeri wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimi s-salah. Zoti ju nderoj. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. La ilaha